Përshëndetje, shikues të emisionit Hashtag Gjesi, si çdo të martë, po takohemi edhe sot në rubrikën Shneta, ku sot do të diskutojmë për kanceret e traktit tretës, diagnostifikimi dhe trajtimi me doktorin kirurgon Iler Fazliu nga Spitali Amerikan. Përshëndetje dhe fillimisht mirë së ardhët. Mirë se ju gjej, përshëndetje shikues të shtatën dhe juve si staf. Sot do të flasim për një tim, kogja të ndjeshme, që besojsh që shumë shikus janë të interesu me dëgju edhe me marrë më shumë informata rreth trajtimit dhe diagnostifikimit të kancerit, në fakt të kancerit të traktit tretës. Fillimisht, a mundesh më na tregu për kreta ta shikus se cilat organe, apo si themi, hynë tek traktit tretës? Po, pa tjetër, kanceret janë smunje malinje, që shfaqen me shumim pa kontrolum të qelizave, duke dëmtu lokalisht edhe në distancën formë metastazave. Trakti i tretës konsistan që nga goja e ezofagu, lukthi, zora 12 gishtore, zora e hollë, zora e trash, drejt e rektumi poshtë. Po ashtu, në trakt të tretës lidhen organet e tretës që janë pankreasi, mëlqia. Gjitha këto organet kanë mund t'jen origjina e kancereve, e tumoreve. Tumore janë grupë më i madh që janë benin dhe malin, kurse kanceret janë forma më e keqe që do trajtim multidisciplinare dhe të shpejtë. Okay. Doktor, fillimisht po shkojmë gradualisht. A mundesh më na tregu fillimisht ato shenjat e para të personave që mendojnë ose për marrë me bo kontrola për nëse dyshojnë që kanë po, pa ose tjetër, kanë probleme të vazhdushme ndoshta? Kontrolat duhet bërë, do më thënë, me një lloj screening, është forma më e mirë për të kapur këto kancere herët. Shenjat e para mund të jetë dhimbja, po zakonisht kanceret ka një fillim më gradual edhe dhimbja shfaqet më vonë. Dhimbja shfaqet në fazat kur kanceri veç ka progredu që të bëj shtypje lokale. Shej tjetër është nëj anemi, pagjaksia. Pagjaksia e mundshme që nuk ka një spjegim pse ka ndodhë, do holum tim të holësishëm. Qoftë me mjetë endoskopike, mjetë radiologike, për të hulumtu arsyen pse. Shpesh mënyrë, do më thënë, gjatë screeningu, gjatë kontrolës përgjeshme zbulohen këto kanceret, po zbulohen këtë fazë, kjo është faza më e mirë për të zbulohen, sepse trajtohen herët. Kanceret janë të shërushme, po u trajtohen herët, do më thënë, po u kapëm në fazat e hershme, në stadin e parë. Në stadet e më vonshme, pastaj, kancerat janë smunje vdekje bruse, prap duhet trajtuar, po rezultatet janë më të këqija. Doktor, a janë ato shenjat e para që i përmendëm tani të njëjta edhe me organet e tjera, për shembull që i përmendëm na më herët, a janë se cilën, nëse mendojna që kemi për shembull kancer, a jemi të njëjtë për shembull si të mëlqia edhe të këto të tjerat? Jo, varësisht për vendit ku shfaqet kanceri, dhe më thonë edhe shenjat dalojnë. Shenjat cilën që nga një diskomfort deri të dhimbjet e forta. Për shembull, po tjetë në trup të pankreasit, zakonisht janë dhimbje të forta të shpinës. Po tjetë në kokë të pankreasit, nuk ka dhimbje fare, po ndodhë mbyllja e kanalit kryesor të mëlqisë dhe zverdja. Çdo zverdje pa dhimbje, neve direkt na sugjeron që të hulumtojmë atë zonë. Çdo gjakderdje e mundshme, okulte, duhet hulumtuar, mos origjina e gjakderdjes është kanceri i traktit tretës, ku do në traktin tretës. Pasaj metodat me cilët janë hulumtohet, traktit si për tretës, ezofagë, lukë, hulumtohet me gastroskopi, bët një intervent endoskopik, në një anestezian shkurt, dhe shihet gjitha e zonë, dhe më të në zona luktit, ezofagut, po u gjetë në i gjë miret biopsia, edhe dhjetë sakt
Pjesa e zorës trash ullëmtohet me kolonoskopi, po ashtu trajtim endoskopik. Pastaj janë ullëmtimet radiologjike që i bëjmë në spitalin Amerikan për të ullëmtuar pjesët tjera, edhe po ato për të vërtetu shtrirjen e tumorit në lokacionet tjera. Ato janë rezonansa magnetike dhe CT-ja, CT-ja me kontrast intravenozë dhe oral, edhe me këto me 95% të mundësive lokalizohet detalisht, bëhet një screening i përparëm për shtrirjen e tumorit. Varësisht pastaj, qa stadi preoperativ është tumori pasi lokalizohet, dhe më thonë, po tjetë stad më i avancum, ka punë, si që thashe më heret, është multidisciplinare trajtimi, ka punë onkologu për të bënë neoadjuvans, për të ullë tumorin. Nëse tumori është stadet e hershme, ose e obstrukton tranzitin, dhe më thonë, pritet obstruktimi shpejti tranzitit, atëre fjallën kryesore e ka kirurgu, ku edhe ndërhyrja kirurgjike konsistan në heqin e tumorit, po ashtu pjesë me rëndësi e ndërhyrjes kirurgjike është edhe heqja e gjëndrave satelite ku mund përhapet tumori. Pas kësaj bëhet stadifikimi, shkon gjithë masa komplet, shkon në hullumtim histopatologjik dhe vërtetohet në qa stadi është smundja, dhe më thënë sa ka qene përhapur tumori. Varsish pej stadit pastaj, janë disa stade, bëhet trajtimi postoperativ me kemoterapi, ose nuk ka nevoj, dhe më thënë pepat e më kapë në fazën e hershme, stadin e parë. Kirurgia është trajtim definitiv për pacientët. Po, doktore, përmandëm herët që persona që vinë në ato fillimet e para që mendojnë ata si të kanë shenja, duke ditur që jemi një popull që themi shpesh hajt nesër, sa mundën për shambull me shpëtu edhe ata të cilët vonohen do shtadet e kontrolat, ose sa po jemi ashtu popull që po vime njerë si kemi dhimbje me ardhe dhe me u kontrolu? Unë e kësha sugjeru, populatës i kësha sugjeru që të bëjnë, dhe më thonë, një screening, një kontrol të periodike, me analiza relativisht thjeshta që kryen shpejt, njëherë në vjetë, edhe një screening më të zgjeruar çdo 5 vjetë. Në këtë formë, ullet shansa që të ikë në smunje malinje pa u vrejtë, pa e pas një indikator të hershëm. Këto së mundje janë të shërushme, po u kapën herët. Po e bënë këto, shansat janë të vogla, dhe më thonë ullët incidenta e së mundjeve malinje. Incidenta jo, po rritet shërushmëria shumë e së mundjeve malinje. Po nënvlesu edhe po u shfaqen simptomat edhe nuk ndiqet, rezultati është i keqë. Doktor, kime dëgju shpesher këta personat të cilët të vuaj nga kanceri, përdorin edhe vaj kanabise, sa është i preferuar të marrin edhe vaj? Vaj kanabisit nuk është i licensum në Kosovë, është vaj bimor, nuk i kemi në protokoll. Dhe s'mon të flasë zyrtarisht nëse nuk është në protokoll. Është ilaç bimor. Po. Nuk trajtohet te ne, se nuk është i licencuar në Kosovë. Okej, por që kemi dëgjuar që shumë persona do shta dhe përdorin edhe për mi qëtësu dhimbjet, po si do qovë, kjo është edhe një pjesë tjetër. Kjo është tim para mjekësore. Po, doktor, në normal që spitali Amerikani ka ato aparaturat më moderne në vend dhe në rajon saj përket trajtimit, diagnostifikimit edhe shërimit më të tjeshëm për pacientët. A mundesh më na folë më shumë rrëth kësaj? Po. Rrëth aparaturave të cilat i ka spitali Amerikan? Po, absolutisht. Spitali Amerikan ka aparatura
të shumta që mund të bëjnë mënyrë shumë të suksesshme trajtimin e këtyre sëmundjeve. Ato konsistojnë që nga aparaturat që mirën me diagnostikimin fillimisht, edhe shtrirjen e lokalitetit të sëmundjes. Pastaj kemi salla jashtëzakonisht mirë të pajisura me pajisje që nga thika ultrasonike, C-armi, që do që duhet për një kirurgji moderne, laparoskopia, me gjitha ato mjetët që i bashkan gjitën aksesoret. Pastaj, tjetra, edhe për post-operativen, dhe më thëmë, pas-operacionin, Spitali Amerikan ka një trajtim intenziv jashtëzakonisht mirë të pajisur, ku janë edhe mjekët jashtëzakonisht mirë të verzum për këto sëmundje. Edhe mund t'i ofrojmë pacientëve tanë, kush gjithë jetë pacienti Spitalit Amerikan, mund një trajtim të plot, të mirë fillt për këto sëmundje. Po. Doktor, sigurisht që duhet të kemi kujdes edhe në ushqim, apo ndoshta edhe të bëjmë më shumë aktivitete fizike, sa i ndihmojnë aktivitetet fizike personave të cilët janë të prekur nga kanceri tek trakti i tretës. Aktiviteti fizik realisht ndihmon, ka ndikim pozitiv në mirëqenjen e pacientit. Aktiviteti fizik e mban trupin në formë, në mënyrë që të i përgjigjet në mënyrë sa më adekuate kërcënimeve që në këtë rast është kanceri. Po, ndihmon, dhe më thëmë nuk e shëran, po e ndihmon përgjigjen e trupit ndaj gjdo kërcënimi mjekësor në mënyrë sa më natyrale, sa më të mirë. Po ashtu edhe ushqimi, ushqimi shëndosh, është predispozit për t'i dhënë shansë organizmit që të luftoj sëmundjet në mënyrë efikase. Faleminderit shumë, doktor. Një mesazh për fond për krejt pacientat që nuk shkojnë me kontrollu me kohë tek kirurg ose tek mos t'i neglizhojnë shenjat, mos t'i neglizhojnë problemet edhe bëjnë të screening periodik, kontroll periodike, që nuk ju merë më shumë se 2 orë kohë. Edhe në ditë që të skriningo, da i do bëhet njëherë në vjetë ose njëherë në 2 vjetë, e ullin shansën shumë për të kapë me në ismunje të rëndë, që pastaj i trajtimin do e ketë të vështirë. Doktor, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi, miru pashë. Ishim pra me kirurgun e Spitalit Amerikan Ilir Fazlio dhe tani do të shkojmë në rubrikën Voxa ku kemi dalë dhe kemi pyet qytetarët se çfarë kanë menduar për balotazhin e zgjedhjeve që është mbajtur më 14 nëntor.